Shumë përshëndetje të dashur miq, mirë se po takohemi edhe në një edicion të emisionit Pastel. Duke shpresuar se po ju gjej mirë, se po ju gjej të shëndetshëm për shkak se informacionet që vijnë nga Ministria e Shëndetësisë nuk janë të mira sepse numri i rasteve në nivel ditor me COVID-19 po rritet. Por ne po mundohemi që nëpërmjet mysafirëve të ftuarve dhe kronikave t'ju mbajmë ndoshta pak në shtëpi, të mbajmë vëmendjen tuaj dhe t'ju mbajmë të shëndetshëm dhe njëkohësisht të informuar për të gjitha aktualitetet që po ndodhin në Maqedoninë e Veriut, edhe në rajon ndonjëherë, edhe në botë me materiale nga bota. Sigurisht, në dorë kam një libër. Ne në faktikisht do të promovojmë tre libra, dokumente osmane për historinë e Maqedonisë. Në studio kam të ftuar profesorin historianin njëkohësisht edhe zëvendës drejtorin e arkivit shtetëror të Maqedonisë Veriut, zotrin Musafet Bislimi, i cili ka shkruar këtë libër së bashku me dy autor të tjerë të cilët nuk i kemi në studio, mirë po ai do të na thotë vetë, pra bëhet fjalë edhe për Adnan Sherifin dhe zonjën Irfete Ibrahimi, mirë po ju do të na flisni për këto tre avëllimet që i kemi një në tavolinë, një këtu dhe një unë në dorë, të cilat i promovuat në Shkup, Kërçov dhe Tetov. Fillimisht mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjej. Është intervista e parë jonë që po e zhvillojmë kështu në emision. Mirë se u gjej. Ishte kjo një seri dokumentesh e cila ka filluar të botohet në arkivin e Republikës së Maqedonisë së Veriut që nga viti 2018. Këto faktikisht janë tre regjistrimet popullsisë të periudhës osmane, të realizuara gjatë fillimit të shekullit 19, më sakt në vitet, domethënë ka filluar në vitin 1831 dhe ka mbaruar në vitin 1833. Normalisht në atë kohë pasi shteti osman shtrihej në tre kontinente dhe regjistrimet kanë zgjatur më shumë, sepse nuk ka qenë ajo teknologji që sot e kemi. Ky edicion që besoj se ndoshta edhe në të ardhmen do të vazhdoj me Sanxhaçit dhe kaza tjera që janë në kuadrë të Maqedonisë së Veriut, shtetit të sotëm, është një redaksi prej tre antarësh, ku unë jam redaktori, gjithashtu janë të botuara njëkohësisht edhe në gjuhën Shqipe edhe në gjuhën Maqedonase. Vlen të theksohet se këto dhe disa para kësa janë botimet e para që realizojnë në gjuhën Shqipe nga në arkivit të Maqedonisë, dhe besojmë se kjo tradit pasi që më veç në traditën 70 vjeçare të ekzistimit të arkivit, ne si vjet e festojmë 70 vjetorin e themelimit, është thyer ky akull dhe tash edhe në të ardhmen besoj se do botohen dokumente në gjuhën shqipe. Dokumentet të ndërpres, pak se morët hopit me njerë të flisni për librat, janë shumë e rëndësi sigurisht për historinë e Maqedonisë, sepse në atë periudhë dihej se në shekullin 19 Maqedonia pra ishte në okupimin otoman për 500 vjet me radhë. Ndoshta është pak aktuale me që edhe tani ka filluar faza e parë regjistrimit të popullsisë, po regjistrohet diaspora online, edhe tani pikërisht po flasim edhe për një regjistrim që është zhvilluar në shekullin 19 apo? Po, domethënë në fillimin e shekullit 19. Ju keni përfshirë Sanxhakun e Shkupit, kam këtu në dorë, Kazaja e Shkupit, dhe dy librat e tjerë janë për Kërçovën dhe Tetovën. Të gjitha, domethënë, të tre librat janë për Sanxhakun e Shkupit, sepse Sanxhaku ka qenë njësi administrative pak më e madhe se Kazat, pastaj vin Kazat, Nahit dhe në fund Fshatrat. Libri i parë që është botuar, thash, janë të botuar edhe në gjuhën maqedonase edhe në gjuhën shqipe, përkthimin nga gjuha osmane, do të falenderojm kolegut Adnan Sherif, i cili e njeh shumë mirë gjuhën osmane, i ka përkthyer domethënë në gjuhën maqedonase, ndërsa ne dy të tjerët i kemi përkthyer në gjuhën shqipe. Janë në bazë të studimeve historike, këto janë librat e parë, domethënë defterët e parë, mund t'i themi edhe paraardhësit e regjistrimeve moderne në Perëndorinë Osmane, sepse për herë të parë bëhet regjistrimi në këtë mënyrë, sepse ne kemi edhe defter tjerë, mirë po ato janë defter më së shumti për të paraqitur pjesën e tatimeve të popullatës, ndërsa kjo faktikisht të tre libra përbëjnë popullatën muslimane të këtyre të këtij Sanxhaku dhe të këtyre tri kazave. E para është që është bërë në vitin 2018, është botuar Kaza e Kërçovës, cila gjithashtu ka qenë në kuadër të Sanxhakut Shkupit. Pastaj në vitin 2019 është botuar për Kazën e Tetovës, e cila përfshin gjithë komunat e Pologut të sotme,
Gjithashtu i përfshin edhe disa fshatra të komunës Mavrovo Rëstush të sotme, disa fshatra të cilat sot gravitojnë në komunën Saraj të Shkupit dhe disa fshatra të komunës së Kaçanikut, të cilët sot njëndën në Kosovë. Dhe i fundit, gjatë vitit 2020, është Sanxhaku i Shkupit, Kaza e Shkupit, e cila gjithashtu përfshin qytetin e Shkupit me lagjet e ti, gjithsejt 41 lagje me popullat muslimane dhe mbi 130 fshatra në kuadrë të Kazës e Shkupit. Përse, ndërmorët iniciativën që pikërisht këto dokumentet i shpalosni, do me thënë edhe t'i botoni në këto tre vëllime. Se dim se ka dhe dokumentet tjera për Maqedoninë e Veriut tani në arkivin e Stambolit, apo jo? Përse interesimi me ndoj pikërisht për të qështje, nga erdi ideja? Do me thënë, Maqedonia e sotme, teritori Maqedonisë e sotme, ka qenë mbi 5 shekuj, në 540 vite në nësundimin Osman, do me thënë, populata ka jetuar në atë shtetë dhe normalisht arkivin e të cilin ne si arkivi Maqedonisë kemi bashkëpunimin më të madhë është arkivi Istanbulit, arkivi Osman, i cili ka dokumentacion që nga fillimet e pushtetit Osman në këto troje dhe arrin deri në vitin 1924, kur edhe pushon se ekzistuar i perëndoria Osmane dhe themelohet Republika e Turqisë, Turqia e sotme, do më thënë, në vitin 1924, pastaj ka edhe arkiv tjetër, mirë po ajo ka dokumentacione, do më thënë, 100 vjeçarin e fundit. Dhe gjithë historia, ne çdo vjet që e vizitojmë arkivin e Stambolit, atje çdo vjet regulohen, bëhen signatura të reja, skenohen dokumente të reja dhe në to kemi të përfshirë gjithë historinë e kësaj populate. Ajo që në shtyri, po që ishtë mua, si zëmen zeshtor, që të paracis këtë edicion të dokumenteve, ishte ajo se dokumentacionet të cilat arkivi Maqedonisë, unë e përmenda dhe përpara, ka botuar dokumente mirë po, deri sot fare nuk janë botuar dokumente që kanë të bëjnë me populatën muslimane, dhe mua ajo ishte edhe shtytja, sepse te populata muslimane, pjesa më e madhe e kësaj populate ka qenë shqiptare. Dhe për këtë arsye, nuk është edhe një periudhë e vogël, është një periudhë, dhe më thënë, gati 200 vjeçare, që në mënyrë dokumentare, me dokumente, me regjistër oficial të shtetit Osman, të paraqesim një pasqyrë, një regjistrim të popullsisë të populatës muslimane. Mësa të kuptoj, pra kjo është regjistrimi i parë që është bërë në këtë formë. Thatë më herët ka pasë regjistrime për këtatime. Dëmë thonë regjistrimi i parë i cilë është bërë në këtë formë. Dëmë thonë original është Nufus Defteri, dëmë thonë regjistrimi i popullsisë. Dhe duhet theksuar se në Perëndorinë Osmane regjistrimet e popullsisë bëheshin në bazë të ashtu e kishte sistemin Perëndoria Osmane, milje sistemi, dhe nuk bëheshin në baza nacionale, por regjistrimi bëhej në baza të fes, dhe më thonë, kjo është regjistri i popullsisë muslimane, kishte regjistri të posaçëm për populatën krishtere, dhe regjistri të posaçëm për populatën hebreje, dhe regjistri të posaçëm për populatën rome. Kjo është mjaft interesante, se në ndërkohë nuk e dim, nuk mund të themi ndoshta as paraqësisht sa shqiptarë, sa ka qenë Maqedonia e populluar ndoshta në atë periudhë me shqiptarë, ose me maqedonas, ose me osmanlimi që siç thatë, është bërë vetëm në bazë të religionit, të regjistrimi musliman dhe të krishterë. Jo, në atë kohë, dëmë thënë, këtë regjistrim nuk kemi përcaktim nacional, ne mund të themi, për shembul, për fshatra të pastra që sot e dim që janë me populatë shqiptare, aty, dëmë thënë, mund ne të vërtetojmë edhe normalisht pasi që është një periudhë jo e largët, ka njerës të cilët edhe mund t'i gjenë edhe pararësit e tyre në këtë defter dhe në mënyrë mund të identifikohen se qëfar ishin ajo populat, nërsa posaçërisht të defteri Kazës e Tetovës, aty mund të edhe të vërtetohet shumë letë, pasi si duket përdalim nga këto dy defteret tjerë regjistruesit në Kazën e Tetovës, sa ma merë mendje mund të kënë qenë shqiptar, pasi që në shumicën e rasteve aty përmenden Novka, Novka të cilat, për shembul, Bardhi, Leka... Kanë kuptim të është ashtë Shqipë. Të cilat, Novka, sot, Loku,
Laçi, domethënë shumë shqiptar këto i sot i përdorin edhe si mbiemra. Dhe për atë arsye kjo na shtyn të mendojmë dhe ne faktikisht kjo është e vërtetuar se në ato fshatra ku është bërë ky regjistrim gjithmonë shumica e popullatës ka qenë popullatës muslimane ka qenë shqiptare. Këtu i kemi të radhitura emrat e fshatrave të Çairit. Janë të ndara fillimisht në lagje. Sanxhaku i Shkupit, Sanxhaku do të thonë është një sik pak më e madhe administrative, pastaj nën Sanxhakun është Kaza, Kaza e Shkupit, përfshin në këtë regjistër është e përfshir qyteti i Shkupit me gjithsej 41 lagje ose mahalla, të cilat kanë pas popullat muslimane, që do të thonë te këto lagje mund të ketë patë edhe popullat krishtere, mirë po ajo është e përfshir në tjetër defter, dhe janë të paraqitura edhe fshatrat në katër anë, ashtu quheshin atë kohë, ana e Karadakut, ku janë gjithsej 9 fshatra me popullat muslimane, ana e Dervenit Shkupit, me 8 fshatra muslimane mduket, Karshiaka e Shkupit, me rrëth 26 apo 27 fshatra, dhe ana e Çairit, gjithashtu me rrëth 20-25 fshatra, në të cilat është regjistruar popullat muslimane. Mund të lexoj këtu shkruan lagja Hoxha Shems, nëse po e lexoj mirë, dhe regjistrimi jashtë i është bërë imami Hafiz Ismail Efendi, djali Abdullahut me mjekër 30 vjet. Pra këto janë të dhëna që janë paraqitur në çdo lagje. Kur fillohej regjistrimi i lagjes, në çdo lagje apo fshat i pari që regjistrohej ishte ose imami i fshatit, që imami i lagjes, por edhe në shumicën e rasteve të fshatrat, imami i fshatit ka qenë edhe kryeplak i fshatit. Edhe në çdo lagje apo është i cituar krye familjari apo imami, dhe normalisht dhe më thonë, i biri i kujt është. Edhe duhet të theksuar se çdo herë kur bëhej regjistrimi, për shembull shkon regjistruesi për të regjistruar, ai çdo herë e kërkon te krye familjarin. Edhe ata sikush, do më thonë, duhet të ishte ai më i vjetri, sepse në të se cili rast, pa tjetër, personi që përmendet, për shembul dhe përmendet e emni si ishte... Ismail Efendi, djali Abdullahu. Do më thonë, Abdullahu duhet jeti i vdekur. Sepse ato kërkojnë të regjistrimin tjetë të dhanat personi fund. Po, nëse kryeplaku ka 80 vjetë, ndoshta sigurisht se është i ndjerë më... Jo, mund të ketë rast edhe më i ri, po për shembul. Pararës i ti duhet jeti i vdekur, sepse ato kërkojnë njeriu të gjallë, më të vjetën që t'jep dhanat. Edhe në atë kohë, do më thënë, familjet kanë qenë, ka pas raste, në shumicën e rasteve, ato kanë qenë një familje, kanë jetuar me një shpi, do më thënë, 5-6 familje, mirë po kanë jetuar me një oborë dhe ato janë logaritur si një familje. Dhe normalisht aty jipet, pastaj ne në atë kohë nuk kemi pasur fotoaparate që të kenë fotografi. Është karakteristik të me mjekër. Është përshkrimi fizik, zakonisht aty me mjekër logaritet personat që janë më të moshuar, 60-70 vjetë. Pastaj nëse është me mustaqe për shembull përmendet aty, duhet dihet se aty është një person i moshës mesatare, ndërsa ato personat që janë në 25 vjet dhe në shumicën e rasteve atëherë domethënë duhet të kishte patjetër mustaqe, paraqitet si me mustaqe të holla, apo varet si është përkthyer nga autorët, edhe faktikisht deri në 25 vjet ashtu janë përshkruar. Dhe gjithashtu aty në shumicën e rasteve përshkruhen edhe zanatet me të cilat merret, ndoshta dikush është marrë me bujqësi, paraqitet si bujk, dhe paraqitet edhe koha e pensionimit, sepse ky defter, një ndër karakteristikat e këtij defteri është sepse aty bëhet edhe një regjistër e personave të cilat janë në ushtrinë, ushtar rezervë. Dhe sipas kësaj që shifet në defter, deri në moshën 44 vjeçare, personat kur i mbushin 44 vjeç më nuk llogariten si ushtar aktiv. Dalin, do më thonë, në atë aspektin ushtarak, dalin në pension, ndërsa personat e rritë moshës re, pjekurin për të bërë kandidat potencial për ushtri, është mosha 14-15 vjeçare. Ja, pas ta shkruan për imamin, sigurisht se i liruar nga obligimi ushtarak për shkak të detyres që ka. Do më thonë, disa, jo vetëm imamët, po edhe kryeplakët, edhe disa personat që janë marrë me punë shtetërore, si udhëheqës, kanë qenë të liruar nga shërbimi ushtarak. Gjithashtu duhet të theksohet se te këto defter, këto kanë qenë faktikisht një lloj libra am të kohës, sikur sot për shembull gjitha linjet edhe vdekjet që regjistrohen te librat am ose te zyrat am vendore, derisa nuk bëhej regjistrimi i jashtëm, për shembull ky regjistrim është bërë vitin
1831-32, i regjistrimi tjetër ka filluar në vitin 37, edhe ka zgjatur 2-3 vjet. Në ndërkohë, të gjitha ndryshimet që janë bërë te ajo familje, për shembull dikush ka vdekur, është të shënuar, zakonisht mund shifet në defteret original, se ne i kemi dhënë edhe faksimile të originaleve, me ngjyrë të kuqe zakonisht shënohej se personi ka vdekur, datën të cilën ka vdekur. Ja, shkruan, po, edhe ndryshimet tjera. 7 muaj më 8 gusht 1834 ka vdekur. Me të njënë edhe këtë të dhënë. Lindjet, faktikisht, diku, për shembull që ka lind një person, shënohet edhe lindja e djalit. Do është këtë më duket haruan të përmendim se në Perëndinë Osmane është bërë regjistrimi vetëm i gjinisë mashkullore. Sa po doja ta potencoja, se më ra me njëherë në sy se femrat, gratë nuk i kemi të regjistruara. Po kjo, për fat të keq, do me thëmë vetëm gjinia mashkullore. Nuk është do një gjë që ka ndodhë vetëm të Perëndoria Osmane, sepse në atë kohë edhe në shtetet e Evropës perëndimore, regjistrimet kur bëheshin, ose gjatë votimeve, gjatë regjistrimeve, vetëm krye familjarët meshkujnë regjistroheshin. Edhe në shtetet e Evropës perëndimore, ja për shembull në Zvicër, gratë kanë filluar të fituar të drejtën e votimit në vitin 1958, dhe më thonë, as 70 vite si pa. Kështu që nuk është një karakteristikë e cila është nuk ka ndikuar negativisht sepse as këtu nuk ka ndonjë ndikim as feja, as diçka tjetër, po sistemi ka qenë i tillë sepse thash një ndër rëndësi themelore ka qenë regjistrimi popullsisë të aftë për të luftuar. Popullata krishtere deri në do të thonë kjo është pak a shumë rëndësia e regjistrimit primaria sepse aty në çdo familje ceket ai që është i ka kalu moshën 44 vjeçare ama nuk llogaritet për të shkuar në ushtar ose ushtar rezerv, ndërsa ato që i kanë mbushur 14-15 ata janë kandidat potencial dhe duhet ta dini se shërbimi ushtarak atëherë ka qenë 10 vjet e më shumë. Edhe për atë arsye pastaj ato karakteristika tjera zanatet duhet të cekim se popullata krishtere deri në reformat pas ta që janë bërë pas 20-30 vite në Perëndinë Osmane, popullata krishtere nuk merrte pjesë në ushtri, ajo si kompenzim për atë që nuk merrte pjesë në ushtri dhe nuk shkonte në lufta normalisht, paguante një tatim të caktuar dhe nuk kryenin shërbimin ushtarak. Kuptoj. Pra ju keni një bashkëpunim të mirë me arkivin e Stambollit, si që thatë, për atë arsye keni mundur ndoshta dhe me lehtësi të keni në dorë dokumentet e këtyre. Ne kemi bashkëpunim me gjitha arkivat rajonale, botërore, por normalisht me ato arkiva ku kemi më shumë material ku mund të studiojmë. E përmenda arkivin e Stambollit, sepse aty kemi marrë shumë dokumentacione dhe është në aspektin teknologjik është shumë më i avancuar, dhe më thonë gati gjithë materialet janë të digitalizuara dhe ne më thonë me një hulum tim atje një avor, ndoshta me 200.000 dokumente i kemi porosit dhe i kemi marrë, por gjithashtu kemi bashkëpunim edhe me arkivin e Tiranës, Prishtinës, edhe me arkiva tjera, pak ngecë bashkëpunimi me arkivin e ish Jugoslavisë, Beogradit dhe tash Serbisë, sepse edhe aty ka shumë dokumentacionit të cilat pas vitit 1990, pas në damjes Maqedonisë janë marrë edhe endë është, gati 30 vite, është një komision për sukcesion të materialit arkivor, që të njëjtin probleme ka dhe Kosova, endë nuk është bërë ndarja e materialit arkivor dhe shpresoj se në të ardhmen do të ndodhë edhe kjo. Dokumentet që i keni marrë ju nga arkivi i Stambollit kanë qenë osmanlishte, do me thënë, ashtu quhet vetë gjuha. Po, në gjuhën e Osmanëve, jo atë turke ose alfabetin arab klasik që ne e njohim. Shteti Osman, emrin zyrtare, ka pas, dhe më thonë, Devleti Alije Osmanie, dhe më thonë, shteti i lartë Osman, shteti i madhë Osman. Dhe më thonë, në kohën, dhe në vitin 1924, në asnjë dokument nuk figuron, dhe më thonë, shteti Turk, ose ku e di shka, dhe më thonë, e ka qenë shtet multikulturor dhe multikonfesional. Edhe përbolja kryesore është shikuar feja zyrtare, ka qenë normalisht islami, dhe populata muslimane është përmbajtur shëriatit edhe zakoneve islame, mirë po, edhe populata krishteri ka pasur të drejtat e saja dhe pra të arsye dhe regjistrimit janë bërë të ndara. Jo, qëllimi ishte të pyve se nëse kishte vështirësi gjatë dishifrimit, përkëthimit, të asaj gjuhë e tani? Normalisht se kishte, sepse gjdo gjuhë osmane nuk existon, ma do më thonë. E prandaj, prandaj. Është gjuhë e vdekur, njësë si latinishtja, si gjuha e vjetër slave, janë gjuhët e cilat nuk janë aktive,
dhe normalisht se ka problem për të deshifruar. Ne në Maqedoni kemi tash deklarativisht kemi numër të madh të njerëzve të cilët thuhet dhe thuan se e din gjuhën osmane, mirë po kështu realisht numri i atyre të cilët mund t'i përkthejnë këto dokumente, sepse duhet dim se të gjithë janë dorëshkrime, edhe që është më e keqja, çdo dorëshkrim dallon prej tjetrit. Domethënë se cili mbas stilit vet që ka shkruar dhe shumë pak ka njerëz të cilët mund t'i përkthejnë këto dokumente dhe ne normalisht kemi atë që kolegu im e njeh shumë mirë gjuhën osmane që punon në arkivin e Maqedonisë dhe në këtë drejtim, po normalisht vetëm ai si person nuk do të mund që edhe shumë dokumente tjera të botohen, sepse ne kemi me qindra mira dokumente që ende presin në arkivin e Stambollit, po edhe që i kemi sjellë këtu në mënyrë digitale dhe mund t'i shfrytëzon çdo kush që e din gjuhën e vjetër osmane edhe t'i përdorë. Mua më intereson nëse ju e keni gjetur familjen tuaj këtu në kazën e Shkupit, do me thëmë prejardje, në para ardhër si tuaj. Absolutisht, unë në prejardhje jam nga Sanxhaku i Shkupit në atë kohë, kaza e Shkupit dhe ana e Karadaku, do me thëmë prej fshatit Brez. Dhe unë si historian prej maherë, do me thëmë qysh prej studimeve, më ka interesuar familja ime, po e kam pas fatin që kam pas edhe familjarët e cilët kanë qenë faktikisht edhe enciklopedi gjalla vetë disa pushrin brezit 2-3, të cilët për fat keq tash janë vdekur, kanë migruar në Turqi viteve 70-a të shekullit kaluar, dhe unë e kam pas edhe për para të bëme, dhe më thëmë, deri me 12 breza emrat e familjes time, trungun familjar, por me përkthimin e këtyre dokumenteve, unë faktikisht i kam vërtetuar 100% të gjitha ato emrat të cilët mi janë dhënë nga familjarët dhe e shfrytëzova këtë rast në vitin 2018 e mora prej këtyre gjisfri e ndava fshatin tim sepse unë jam lindur në Haraçin, ndërsa me prejardhje familja babai është nga Breza dhe e bëra një kontributimin për këtë fshat. Ai në atë kohë ka qenë fshat me 40 familje. Familjet më dha, dhe më thonë rrëdhë 200 banor meshkuj, afro 500 banor me gjinin femrore, dhe ka marrë, dhe më thonë, një historiat shkurt në atë liber e kam për fshatin, dhe për gjdo familje kam bërë formë tabelare që gjdo kush që e merë atë liber, ta lexon të mund të gjenë trungun e vetë familjarë. Dhe besoj që, sepse emrat, si pas traditës, emrat për sëriten, gjdo generat një dy, dhe shumë letë mund të gjenë familjen e vetë. Bukur kështu, po duat të di nëse ishte vitin 1832 apo 33 kur është bërë regjistrimi i popullsis në Sanxhakun e Shkupit, sa ishte numri popullsis dihet në atë periudhë në Sanxhakun e Shkupit? Ne nuk mund di numrin e sakt, sepse ju thash është bërë regjistrimi vetëm i popullsis muslimane, vetëm meshkujt. Edhe meshkujt, po. Po, tash duke patur parasysh se posaçërisht të fshatat maleor ka pas probleme dhe të komunikimit, ne nuk mund të dim edhe numrin e sakt, sepse mund të ndodhe një fëmijë ka lindë edhe ndoshta nuk kanë arritur fare që ta regjistrojnë se ka lindur, kështu që në bazë të atyre dhënave që i kemi, edhe në bazë të atyre që janë shënuar që kanë lindur, pa i shtuar ato lindjet e reja edhe aty ka rreth, do më thonë, Sanxhaku i Shkupit, gjithë Sanxhaku, aty dikon rreth 10.000 diçka janë të regjistruar banor meshkuj, duke u nisur nga ajo se çdoherë numri i banorëve sipas gjinisë duhet të jetë proporcionalisht, nëse i shtojmë edhe 50%, do të thonë del se në Sanxhakun e Shkupit në këtë kohë kanë jetuar rreth 20 deri 21.000 banor të konfesionit islam. Dhe kuptohet tash ne nuk mund ta dim me saktësi sepse nuk ka graf etnike në atë regjistër. Po supozojmë në bazë të asaj të fshatrave që sot i kemi, pjesa më e madhe e kësaj popullate, ndoshta
de 70, ndoshta edhe më shumë përqind kanë qenë shqiptarë. Zotri Muzafer, a dini pak se si u zhvilluar regjistrimi, kanë shkuar kështu der më der, thatë se janë regjistruar familje që kanë qenë me një obor, ndoshta disa shtëpi me një vend, po a dini pak atë formën, mendoj kush person ka qenë i autorizuar që ta kryejë regjistrimin. Do të thonë këto se në fund çdo regjistri shënohet atje se kush e ka bërë regjistrin dhe në fund shënohet në shkrimi dhe vula e kadijut të kazës. Kadiu, do më thonë, ka qenë krye gjyqtari, cili është marrë me gjitha problemet juridike e tjera në kuadrë të kazës, dhe ne duhet faktikisht për të përgjitë sa e pyetje, duhet këthejmi 200 vite mbrapa, ne duhet dim se posaçërisht regjistrimin e fshatat malore ka qenë problematike, ne ndoshta mund të vejmë në dyshim edhe numrat që janë të këto fshatar, se ndoshta mund mos të janë regjistruar gjithë popullësia, ndoshta mund të ketë pas dikush që ndërkohë është migruar, ato linje që i përmenda, këto fshata, posa që fshatat malore, duhet të jetë se, do me thonë, prej deri në muajnë mars, ku kanë qenë dimër, prej nëntorit apo dhjetorit, deri 3-4 muaj, do me thonë, vitit, nuk kanë pas edhe komunikim, dhe për atë arsye kanë zgjatur më shumë regjistrimet, por metodologjia ka qenë regjistrimi me dorë, do me thonë, nuk ka qenë formë kompjuterike siç është sot, por regjistrim me dorë, është ftuar krye familjari, i cili thash, ai i cili është më i vjetri në atë familje, dhe i ka dhënë të dhënat, ne kemi familje thash me një person të vetëm, që me një shtëpi, po kemi edhe familjet mëdhaja, dhe më thonë, deri me 20 antarë të familjeve, dhe faktikisht mund të kenë aty 5, 6, apo 7 shtëpi me një obor, dhe ka jetuar ende në familje, do thënë 20 meshkuj, nëse i shtojmë edhe 20, mund të ketë qenë familje e madhe deri me 50 antar me meshkuj dhe me femra. Kuptoj. Me do t'ju pyes tani si po ju duket regjistrimi aktual që po zhvillohet, ka nisur faza e parë e regjistrimit të mërgatës, do të thënë, ka nisur kështu online ta bëjnë regjistrimin. Do të thonë tash ka dallim të madh prej regjistrimit të asaj kohe, po metodologjia faktikisht edhe interesi i shtetit është i njëjtë, sepse çdo shtet e bën regjistrimin e popullsisë për një statistik, të ketë një statistik, në atë kohë Perëndoria Osmane e ka bërë për statistik për të ditë numrin e ushtarëve, për të ditë personat të cilët nuk do të jenë më ushtarë, personat të cilët nuk do të mund më të, faktikisht do të jenë të aftë për të kryer ushtrinë, për të ditë numrin e personave të cilat janë shpërngulur, sepse ne kemi në këto defterët kemi shumë personat të cilat prej një fshatri janë shpërngulur shumicën në rasteve drejt qyteteve, po kemi edhe prej qytete, për shembull prej Kumanove, drejt Shkupit, prej fshatrave Tetovës dhe Tetovës drejt Shkupit, po kemi edhe raste të kundërta, do të thonë edhe pse më pak prej Shkupit në drejtim të Tetovës, dhe faktikisht këtë kjo bëhe që të ketë një qasje dhe një datotek shtetit, themi, për ata se kush paguan tatime dhe si do i paguan tatimet. Gjithashtu edhe regjistrimi i sotën, ato duhet i ketë, edhe pse të ne, dhe më thonë, bëhet një politizimi skajshëm, sepse gjdo shtet, për afërsisht, në gjdo kohë, e din numin e vetë popullësi, sepse edhe në regjistrimin e sotëm kushti themelor për të regjistruar është në numri AM. Që që qasje të rritë e numri AM, shteti ka në çdo kohë dhe në çdo kohë e din se sa banor jetojnë në këtë shtet, mirë po për pjesa tjetër, sa banor prej tyre, për shembull problematike është pjesa e këtyre që jetojnë jashtë, dhe më thënë ka në çdo familje shqiptare, sigurisht ka një ose dy që janë në punë përkohshme, dhe krejt këtu mendoj se është pjesa e politizimit. Këtu bëhet pjesa e politizimit. Kuptoj. Ju pyesim pak edhe për arkivin, ta shfrytëzojmë rastin me që jeni zëvendës drejtor në këtë institucion mjaft të rëndësishëm. E përmendet pak më parë se do të bëjnë këtë vit bëjnë 70 vite nga themelimi. Do të keni ndonjë ngjarje speciale me këtë rast, ndonjë organizim? A janë këto libra ndoshta në kuadër të 70 vjetorit të promovuar? Librat janë në kuadër të programit botuese. Ne çdo vjet si arkiv para vitit 3 shpallim konkursin ku mund të konkurrojë çdo kush që të botoj dokumente, bile shfrytëzoj këtë rast që pasi që deri tash nuk ka patur gati se fare interesim prej historianëve, studiuzë apo ulumtuesve shqiptar që të botojnë dokumente, kur të shpallet konkursi para vitit të ri, lirisht le të konkurrojnë dhe besoj se
prej atyne që ne zakonisht tentojmë që të jenë 10 deri në 15 libra të botuar brenda vitit, sigurisht deri me 4-5 botime do jenë gjuhën shqipe. Ndërsa 70 vjetori është me 1 prill, domethënë me 1 prill 1951 ka filluar të funksionojë arkivi dhe në vitin 1900 tash do jetë 70 vjet me 1 prill do jetë një akademi solemne këtu në Shkup. Kuptohet me respektin të masave, sepse jemi në situatë pandemie, dhe ne si arkiv kemi faktikisht edhe një përgatitje, një botim surprizë faktikisht për popullatën, posaçërisht popullatën shqiptare, sepse unë gjatë hulumtimit një koleg prej Kosovës më kërkoi materiale nëse kemi si arkiv për Nën Terezën, dhe në biseda me kolegë tjerë informuan se kemi diçka për Nën Terezën dhe kur mi solli mua dokumentet nuk ishte Nën Tereza, po ishte motra e saj, do të thonë Agnesa Bojaxhiu, që është 5 vite më e vjetër se Nën Tereza. Dhe u pastaj e mora kretat se është bëhet fjalë për një libër protokollive të pasaportave që janë dhënë në Shkup nga komuna e Shkupit prej vitit 1927 deri në vitin 1929 për qytetarët të cilët kanë bërë kërkesa të ndryshme për tutuar. Dhe aty, domethënë, duke i fshetuar e gjeta dhe pasaportin e Nënës Terezë. Wow. Në moshën 18 vjeçare, kur e merr pasaportën dhe udhton për në Irlandë dhe më ajo nuk kthehet në Shkup si Gonxhe Bojaxhiu. Po, kthehet si Nën Tereza në vitin 1979, duket. Ju në ndërkohë nuk ishit i vetëdijshëm se ndodhet aty, rastësisht e gjetëm. Jo, rastësisht duke kërkuar e gjetëm dhe tash unë i kam marrë krejt ato protokollet. A mos do të futet pasaporta në shtëpinë muzeit Nën Tereza apo do të qëndrojë në arkiv? Domethënë unë i kam marrë tash i kam përkthyer të gjitha ato dokumente sepse ka atje shumë dokumentacione, shumë gati më shumë se gjysma e njerëzve që kanë marrë pasaporta kanë emigruar për gjithmonë për Turqi. Dhe janë emra, të gjithë ato janë 99% janë shqiptarë. Dhe i kam përkthyer domethënë në gjuhën maqedonase edhe në gjuhën shqipe, do janë dy botime dhe domethënë edhe dizajnimi i kopertinës është bërë me foton e Nënës Terezë dhe kjo do të jetë një foto ekskluzive të cilën nuk mund ta hasni askund përveç se këtu në se kjo është fotoja origjinale e pasaportës së Nënës Terezë dhe ju e theksua, domethënë mirëpo ne kemi planifikuar që ditën e me 1 prill kur të jetë dita e arkivit, ne një ato dokumente domethënë ti printojmë dhe t'ia dhurojmë muzeut të Nënës Terezë së bashku me drejtorin e arkivit, kështu që do t'ia bëjmë një vizitë pasi se ende është në botim libri, kur bëhet promovimi, dhe jemi në plan që të bëjmë edhe një surpriz tjetër me këtë foton e Nënës Terezë, po do e shifni kur tjetë koha e promovimit. S'po insistoj të zbuloj, në ndërkaq nuk dua të zbuloj edhe më shumë çështje, se besoj se do t'ju kemi sërish në studio dhe për të folur enkas për 70 vjetorin e arkivit shtetëror të Maqedonisë. Pa tjetër, pa tjetër, normalisht edhe për gjitha ato aktivitete, ndërkaq, unë jam e sigur si libri do t'i shërbej shumë historianëve edhe të gjitha atyre ruam ta përmendim se këto libra janë botuar 2018, 2019 e 2020 në ditën e hënë me 1 mars e kishim promovimin e librit të Kazës së Shkupit në Hilton këtu në Shkup. Kishte mjaft të interesuar edhe përkundër pandemisë dhe protokolleve të ndryshme se nuk mundeshte për 50-60 veta në sallë të ketë prezent. Domethënë gjithë ato libra që kishim gratis për që kishim gratis libra afër 80 libra, domethënë brenda 10 minutave u shpërndan. Gjithashtu ditën e nesërme, domethënë të martën mbrëmje ishin në hamamin e Tetovës, edhe atje ishte domethënë edhe ato libra atje kishte shumë interesim të madh dhe mbrëmje ishim në Kërçov, ku gjithashtu kishte një interesim të madh për këto libra dhe besoj se ato të cilët i kanë marrë, po kur binë në kontakt me persona të tjerë, edhe ato do të jenë të interesuar që ti marrin. Ne janë, do më thonë, edhe në shqitje në bibliotekën e arkivit të Maqedonisë dhe mund çdo kush t'i merë dhe t'i shfrytëzon. Besoj se çdo kush që fshatrat e tyre që përmenden në këto regjistra duhet t'i ketë si një fond i bibliotekës personale.
pa tjetër. Ndërka që të falemderit shumë, shumë sincerisht, unë kalova shumë mirë, presoj dhe besoj se edhe shikuesit kanë kaluar mirë me këtë bisedë të këndshme që e zhvilluam, do që kemi sërish në studio si që thash, do shta pas 1 prillit, pas 70 vjetorit të arkivit, unë ju dëshiroj shumë suksese të tjera dhe për librat e radhës të vini edhe të neti promovoni sërish. Falemderit. Falemderit. Tani të dashur shikues, po e përmbyllim këtë bisedë. Këtu për të vazhduar ende me pastel, do të shkojmë një shkëputje publicitare, por kemi edhe materiale të tjera, prandaj na ndiqni.